Très bien, bon voyage, të mirë. Ose rruga e morë. Ale, lexama, ka dale. De Paris, hein, de Paris. Ouais. Proxima, pas. Ciao, date. Ka, si më thonë mirë atëherë, le premier jour, ciao, date. Pa, nga, ha? Ju niseni nga Parisi, pa. Ouais, très bien, continue. Ciao, date aty, sedim là, çash là. Pa, si më thonë aty, ha? Aty ju e merrni, se këta personat janë në agjencie, u tani po bisedojnë, tash ky kallzon. Ju e merrni autobusin deri tek hoteli juaj, votre hôtel. Mhm. Kjo, tani? La Marina, c'est le nom de l'hôtel, hein? Emri i hotelit, ha? À l'ouest de l'île, hein? Çfarë po that? L'ouest në perëndim. L'île, hein? Ishulli, në perëndim të ishullit. A i din direksionet kështu për shembull më thonë le nord, le sud, hein? Për shembull le nord, le sud, l'ouest edhe l'est, hein? Ti shënoj? Cila? Qysh ka ajo se? Se par ua? E kem pas ton këtë pyetjen. Po, vetëm u duhet më shënu me aksent nalt. Po, moi je me demande c'est par où le musée. Moi je me demande c'est par où la rue. Hein? C'est par où l'agence. Quand je t'agence, hein? C'est par où la mer. Quand je d'été. Kia? On est? Ciao peut-être. On est, hein? C'est maintenant les yémé.
A din kur përdoret që kjo unë në frëngjisht? Që kjo është një premër, lloj premri, që është e barabartë me nu, ose është e barabartë me lijon, me njerëzit. Mund të më përdor për krejt njerëzit, po mund të përdoret për dy vete më shumë. Së, kur s'është për një vetë. Do të thonë, do të thonë du pa dy e më shumë. Pastaj ushtrojmë disa detyra më vonë kur është ti e qëllanash për lijon, a është për nu. Në këtë rast, për shembull, nëse unë të them au Kosovo, on parle albanais. Çfarë po them? Flas, flasim. Shumë mirë. Do të thonë tash kjo ka të bëjë me të parën a me dytën? E ja, me dytën, se pi përfshin krejt njerëzit. Do të thonë, a më thonë, për shembull, on visite l'île aussi? Çfarë po them? Ja tash, a e vizitojmë ishullin gjithashtu? Mund me po si formë pyetse. Përfshihet për dy vetë, s'përfshihet për krejt njerëzit. A është kështu? A në qovë se, për shembull, a ke pa, nëse të them, për shembull, e përdor atje, jemi unë e ti tu ecë, e them, allez, viens Selim, on mange? A të hajmë, apo hajmë, ëh? Ose them, on prend un café, ici au coin, atë morrim ka një kafisht. A më thënë, ç'është përdoret? Është formë, është formë që nuk përkthehet si për emër, e merr zgjedhimin e njëjsit, pra te il el. Pra qysh e ka il el e merr edhe kjo. Po që përkthehet sikur veta e parë shumës. Ëh? Qysh më bën ti mu a lujm ose po lujm? A din qysh për me pas ma let me kuptu ti? A din sikur na që e përdorim po lujm, po atë hajm, atë lujm, on joue. Voilà, on joue ici. Moi je vais dans on joue ce soir. Allume santé. On joue ce soir ou pas? Hmm? Qysh më thu mu a shkojmë? Qysh më thu a shkojmë? Pse po kish selim? A të keshim, qysh thu, on ri. On, on va. On va au Stade de France ce soir. Ose demain. Hein? Çfarë është demain? Pa. Prap e kupton kur përdoret? Sepse nuk e përdorim në frëngjisht ka përdorim më të mirë kjo se sa me nu. Domethënë nous allons au stade ose nuk themi nous prenons un café ici. A, a beden, domethënë
Përdorshmëria e saj është shumë e madhe në frëngjisht. I përfshin dy vete më shumë ose i përfshin krejt njerëzit. A dën një ushtrim për me ditë a i përfshin krejt njerëzit apo ç'tash me ta mënyra? Çfarë është tek shkryma e ke kuptu? Cili mësimimi? Po, 19, na? Mirë, très bien. Ç'a? On, on va bientôt en France. Ç'a po that? Së shpejti, ha? A është me këta me këta? A i përfshin krejt njerëzit a veç dy vet? Legenat. Legjendat, legjendat. Mirë, do më thonë kjo nuk i përfshin legendat, po i përfshin nu. Se po that shkojmë së shpejti në Francë, në kupton që nuk janë të shku krejt njerëzit. Po shkojnë veç dy vete ma shumë, a kupton? Mund më shku një familje ose... Do më thonë së është i përfshi krejt, po është kjo sakt. Do më thonë është e para. Kjo, e dyta? Qa po that? Me cila është kjo? Po tash nëse përkthen, bon alors, ti ma bën mu, mirë, atëherë, Beli, on va au restaurant, atë shkojmë në restorant. Se më thonë me legenat, në kuptan mi murë tonë me veti, krejt atjirë. Dhe më thonë përshit me të parën, pra. Kja? Mhm. Réunion është një vend në Martinik atje në ishull. Po thet folim, folim, folim. Tash me cilën është? Se bi përshin krejt njerëzit. Me legjon, ha? Shumë mirë. Kjo, treta? Katërta, më falë. L'agence, në agjenci. Sigur më thonë atë shkojmë në agjenci, e s'kom pas à l'agence. A shkojnë dy e ma shumë njerëz apo mirë, do më thonë tash është me o apo? Shumë mirë. Kjo, me cilën shkon? Me këta?
shumë mirë. Kjo, me, me këtë, shumë mirë. Mirë, e kuptove pak a shumë kur përdoret, ha? Ta lexojmë këtë, lexo, ku ishe? Ishe këtu a l'ouest de Lille?